Ngun fillu para 6 vjetë, saksisht, duke u marrë me pjesë shumë timta, me pjesë të riciklushme, dhe nga ajo kohë cilën ja kom fillu për me ndurtu kësi pajisje elektronike, më ka pëlqy shumë të punoj me elektronikën dhe deri tash jom duke punu punime. Shkollë fillore në për libra duke po një qark elektrik thjesht, aty u inspirova shumë dhe tentova që ta provoja atë qark, ta ndërtoj. Pas i ndërtova me disa pajisje thjesht, ta një qark thjesht, me një batari edhe me një lampë, aty e po shumë që më dokë shumë interesant, që shumë undes drita dhe vazhdova nga e ditë dheri tashtë. Krijuar këtë pajisje cila i frikson edhe qenë me anë të zhurmës që krijon rrymë elektrike. Po këtu ku më përdor një transformator që e rrit rrymën elektrike nga 3 volt e bën në 100 kV dhe një batari të laptopit të cilat i kam marrë nga laptopat e djegur dhe i kam ricikluar dhe e kam marrë batarinë e ku më vendos këtu. Kjo vetura është e thjesht, por kjo nëse ja mundësojmë edhe disa pajisje tjera shumë të teknologjisë të fundit, kjo mund të përdohet edhe për videoinqezimin e shumë pjesëve të cilat njeriu nuk mund të jenë atë pjesë. Dhe më thonë, e mënon kamerën përmi këtë veturën dhe kjo në anë të telekomandës mund të telekomandohet deri në 400-500 metra larkë.